Dënime bësh, po nuk desha me dalë prej nati të alë nazarit. Ike thuj dil. As jam desha, as jam. Ike thuj çik. Po çan, po çan, a mani thoni çik po çan. A man, o çuna, komentoni pak çajti, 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 po çan Greca. Dera sherin e kite domate në stujse të shkar dhe e varë. Rap shira. Paranoja. Më fut Musa di, po Havero. Po do të fus. O Haver, sa të vjej do të fus direkt ty. Victor, you gotta leave. I'll come back. What I got? You need a reset. No, it's a worrying for about the cigarette, baby. It's nothing, but I'm gonna follow you, okay? Next time, no problem. It's a worrying when you smoke here in America, so I don't know why I get this shit, so. I know it's gonna make mine go slower. Ej, ky ja bëj mirë. U të degjeneroj, thot njeri, thot shjurra. Si si e shajnë të torturun, shiveni pak. No, that's not me. We two different creators. Shive Seldioni, u mbylli, Blerimi. 45,000 so followers. So what does it mean that you're gonna go down? Be humble, Victor. You have to be humble, King. I'm a humble, to be honest. I'm the more feminist in Europe. I'm a more quiet and nice guy, you know. But anyways, so It was nice meeting Anyways. you, Victor. Have a good day. Bye bye. See you. Tash i komentoni, o çuna, tash i komentoni, please, please. Ma bëni pak follow gjithë. Tash i shkoni. Ju shiva grada, të gjena. Mos shani ju komentuesit, se jo ma nanat jo përdhënë pidha nanash. Urrat kaj. Hm? Po shë nanën time jo ma nanën ta përdhënej. Po shë familjen, ta marrë gruën, ta shim shpi. Mos shani ju kur. Bra, si Bruda i thot, si GSH i thot. Pritja çoj Elmajës. Në ndër ditë që është në shmjene dhe komentues më po. Çfarë bën? Asë zatë. Ti më zore mua aty para nate burr, ti moqe Monike. Si dhe më po se më men, qa gacë më po stu me i Nat, nat, më po se. Muhabet, muhabet, mike më dole. Cini, Ti mor. se më men, Unë në dhe unë jo respektuar e s'kam marrë kur respekti. Kur shite më po? Jo mor se më shite, po mike më dole. Mos ta pranoj Jo, gacë nuk më. pranoj njeri. Pranoj njeri unë apo se ti di se qa tipi jam. Po zie, po me ka më bis. Ishim një natë aty, po flisnim, pyk mike, u futem me një gocë, mike. Heq me çat karin të dy tash. Të miku Mojsia dhe shu. Mojsi, po ta them për të mirën tate e rrot kari mos e ngacmo semin. Po TikTok për zotin sos. Për Ik ti e të qifsha familjen pjellë, ku shkove? Po gacë në bis, po të Jo nuk po ma qon live, po ma qoj live-in e fusëm. Po tash. Jo me mos u shani, jo Mojsi, mos u shani me njeri, po s'ka lezet. Nuk shan do do zie, po nuk shan do do. Shani jo po s'ka lezet, më u shajt me njeri. Po e moja, unë këta nuk i pranoj as në bone i loj për gjujtja e sa ka emen. Ai, o të sa zoj, s'desha prej nati mi del me live, nuk del. Prandaj them që mos u zini me njerëz o për. Po jo ma po se s'kreshe muzën. Jo Mojsi, unë për zotin kam Se respekt për ty. E ka lut paranoja. Nana nuk e maj men, nuk e maj men. Rëp të motën, se ty kam respekt për ty. Nuk e maj men. Në unë nuk përzitem me Mojsi. E pash, o. E, shë e grecës, tu hajde Po, grekës. tu ma qoj se unë nuk e di tash e kam ose kam, nuk e di tani po pat. Dale një sekund. Po e gjeta. S'ta pranojën ti o Elmaja. Hajde. Prit një sekund. Gracia me miru, nuk e prit, dal pak aty, Gracia Jo, me nuk e miru. ke, nuk e ke këtu. Është me mirushin në qonë, shë e thuj Gracia sa të Shi si bën, rri mirë me Mirushin o karshët, rref Mirushin, vdekshin, ropt rref o rrot kari. Po leje. Prit thash, mos është me atë mirushin e kam se prit G, R, E. Jo, se e pashë nuk është i zënë, është fut me dikë. Pse rreni ju? U dhe qona, ta shi, o luci, o luci, ta shi mori, ta shi mori, Po Mojsi, ta shi, E ka lut paranoja, qa jeni të i bërë? ta shkërdej lanën boj, ta shi, ta përdënej gjyshën, ta prit të shë pa këtjesë. pse zihesh me këta, po, pse zihesh? Një lemu, një lemu. Unë ta shi motën, jo shkërdej motën, me me kamë të të mos të shiva motën me ta ke shtëpia, futu. Po të nën shima ma me rrugë. Thuj Gracia sa di, hajde Gracia, futu. Futu. Unë ta shi motrën ty, unë ta shi motrën. Kur ti atan, Adnan Abnaja, qa jeti, u dash. Si i ra fama tash, thot futu. Adnan Hyseja. Shitja që. A, këto se të shiva, bro. Futu le. Futu me nivel 26 se ta shivu. Shive i sekond, ja thirr tash. A be kamerën se të shiva, bro. A be kamerën. A be kamerën. Ha? A be kamerën. Adnan Abazaja. A be kamerën. Unë ta shi motën, a be kamerën. La Mojsiu. Shumë goje. Afre se të shiva motën, afre kokën. A be kamerën se të shiva fisin. A be kamerën më nënë që muti. A be Mos arrim nga kamera Mojsi, ja ma falja. A je burrë, po të shifsha motën. A ma falja Mojsi nga kamera. O Mojsi, a man të lutem falja nga kamera o Mojsi. Kaloj paranoja e. Ekse të shiva motën. Po të shifsha motën. A kam lej moderator më bërë mi hesha? Kaloj paranoja. A kam lej moderator se mi hesha. A kam lej moderator, shi si gjunë ka akullor. Unë i kam shifsha, jep të gjunë akullor. E të shifsha, ka se kurët, ja shif. Paranoja! Ma po moderator. Paranoja Mojsi! Gër gër Mojsi! Gër gër! S'po shë lej moderator këtu, po normale këta moderatorët e mi janë gjumë më zi. Gër gër! Grrrr! Tjetër shif grecën. Nuk kam atë. Grrrr! Vdek nana mu nuk shan më zia se vdek nana ku fu në arkivol, ja fustiken më goj më ndesh shpizve. Rëp. Grrrr! Po Grecia do famë shoku edhe mu nuk shan, unë nuk e shaj. Shi do fam, unë 2000 veta i 600 do fam thot. Tani, a është e vërtet që jam te qyteti më i frikshëm bota vlla po më gënjej njerëzit. Shi bashkohet të dy. Njerëzit a vlla, Bash- po thonë është frikshëm. Vdek familja shi bashkohen të dy asnjëri si rrihet me njëri tjetrin shi. Nane se nane motër, nane motër. Po më vdek nane ja fustiken më goj më ndesh shpizë, nane motër. Shi. Unë nuk e shaj. Më vdek nana. E ara ti grece ti pi, qa të thonë ti grece? A e foto pak ti grece, a e foto. Nuk shan e motër. Shi do rri serioz, do të çfarë thua më si. Pret ku është Grecia? A e foto shek, piçka. Një sekond hap kërkesa, shi çfarë ti bëj, shi çfarë ti bëj. Ti Grecia këtu, a ti Grecia. Shi çfarë ti bëj. Ta shi fisin ti që dokumentu. Do e tërboj tash, hajde. Katarusha, ai kishim shier dogis. Katarusha, ai kishim shier. Katarusha, ai kishim shier doggy style me kap na flok. Unë se kam qef ta kap nga floku dhe plak. Po s'kam qine herë pukjane një time, po kam qef qia rush në minusën të shi femen. La Mojsiu. Ku është, ku është? Da kaloj paranoja sot me sinun. Sot jem paranoja me si, shife bëj vet. Aj, aj, shiko privat, pa e ja se të shiva rap, shikoj privat ty, qa me shkruj privat, pa të kari. Kjo është sensori e fundit në anë motër që më vjen ke live, unë pa lemrej, unë të kam pa lemu sot, nesër ke motër burët. La pranare. Hmm? Po ik ma kara se dunë fama ta ushu. Nësë që zhunë kush as nej. A po më usha këtu në internet, pa i ka rrët kare. Se jam lodh me ju. E di është si të më shkujtin privatër. Që soj koqë. Brava, mish. Pa i ka rrët kare. Unë po them deli me me vdek nana vjeta fustikin më në shtëpi. Unë po tregoj e kër. Unë po tregoj, pastaj shikoje. Unë e kam shtëpinë dek në Gec, mun ke shtëpia Gecës bashku shenin tem parë, hëpt. Si sa rren. Unë s'merrem me ta shu. Hajde fam. Hajde fam. Unë po tregoj. Kjo është Nazari do fam. Vdek nana të degjeneroj jetën është Nazari. Vdek nana është Nazari. Të bëj me fol me deti. E hangre havero. Kush ta degjenerova jetën është Nazari. E hangre havero, të kapi lapsi. Grecia full lokali, ta tjetër shumë. Ta tjetër. Po Grecia, ma maj për mund të English, mirë e kesh. Nuk e ulë sepse përzit. E ka më në rrëtë kështë. E shif ta fusësh erë me Olsi shif, të them kërkoj falje, me rob shtëpi e ke drejt, them se ka hy Olsi ka prish lo. Ah, ma thirrën i dhe herë. Ah, ma thirrën i dhe herë. Dhe them, me rob shtëpie ke drejtë, them se tash e kapa, se na ka bë Olsi intrigën. Me rob shtëpie dhe them, ke drejtë se na ka bë Olsi intrigën se është lojtar, s'duhet me përzi. Thirreni çik thirre, me rob shtëpie them ke drejtë se ka marrë dënimin se kështu po më thonë gjithë. O, ver, do të degjeneroj jetë. Qa karje. Oh, mega me këtë gjysmagun, no mega. Jam të menu Olsi të shi që thot, nam kanë gjithë mu rrotat e karit. E, pjellë i samës. Ku është, ku është thirre që ke the me rob shtëpie ke drejtë, burë feletë, është i varikari. Du me nejtë për qef, them, s'du me bëlloj. Shia anullon live-in, bën si i vështirë. Kësha, të fus në i super pjellë tashi.